Tani, kjo është një proces mjaft i vështirë, edhe çështja më e vështirë është çështja e asociacionit, çështja e trashëgueshme. Fatkeqësisht, ne e kemi që e trashëgueshme, po jam i bindur se alatët tonë sigurisht prinë prej Amerikës, nuk do të lejojnë që me dalë prej kontrollit edhe kjo temë, po edhe Kosova nuk bën me ngjesh, pra duhet me ecë përpara, sepse ne kemi interes që të kanë antarësimin NATO. Unë besoj se kjo është finale, edhe pse thuhet se nuk është, kjo është marrëveshja finale me Serbinë, për shkak se njoja bilaterale, është interes i Serbisë dikur nëse avancon drejt BE-s, po ne kemi marrë edhe njoja informale, po edhe njoja de jure, saj për këtë statusit ton ndërkombëtar nga Serbia, që na mundson ecën përpara, marrën e njohjeve, antarësimin e organizata tjera ndërkombëtare, por veçanërisht në NATO. Ai Kurti nuk ka qenë mirë i përgatitur për procesin e dialogut, për fat keq nuk e ka udhëheq mirë. Mirë po, nuk është veni Kurti, po Kosova është Kosova. Për fat mirë jemi me alatët bashkë dhe ne duhet të ecim përpara. Është një e keqe, ju thash, e trashëgueshme fatkeqësisht, edhe si e keqe e këtij, duhet punojmë gjithë bashkë mos me leju me dal jashtë kushtetutës dhe jashtë ligjeve të Kosovës. Por nuk është një çështje që e pëlqejmë ose e përkrahim, nuk e përkrahim, fatkeqësisht po them kështu, por s'mund të ikim, është një keqe e domosdoshme që s'mund të ikë Kosova. Me shkurtit e vështirësit nuk pres kur gjohesh, këto po ndodhen shpesh, kë tashmë si përmeni dështimet e ti, na mirë po nuk pres kur gjohesh. E ja bra absolutisht kur gjohë kësë ka më bëjt. Është bë publika agenda e takimeve, është një takim ku ku do të diskutohet për të pagjeturit dhe kjo është një plagë e hapur e Kosovës. Çështja e të pagjetur është një plagë e hapur e Kosovës. Shpresoj që Serbia do të bashkëpunojë në mënyrë që ato trupa të pagjetur të kthehen në vendlindje, të varrosen, të kenë një vend dhe familjarët të kenë një vend ku do të dhurojë një buqet për lule për të gjithë ata, sepse vërtet është e dhimbshme. Ndërsa sfida është statusi i asociacionit, sot do të diskutohet për drafin e këtij statusi. Besoj se zoti Kurti duhet të jetë vigjilent, duhet të respektojë në plotësi kushtetutën e Republikës së Kosovës, sepse kushtetuta e Kosovës, gjykata e Kosovës kushtetuese ka dhënë verdiktin për çështjen e asociacionit dhe ne ajo çka kemi kërkuar dhe në vazhdimsi që kemi potencuar ka qenë të respektohet suvereniteti, integriteti territorial i Kosovës, të mos ketë pushtet e tretë dhe të mos ketë asociacion me kompetenca ekzekutive. Ne kishim dëshiruar nuk e përkrojmë asociacionin, po veç nëse është obligim të kryhet, duhet të respektojmë këto parime nga zoti Kurti. Ne nëse flasim për zotin Kurti dhe ndryshimet prej Kurtit si opozit dhe Kurtit në pozit, ka ndryshime drastike, sepse ne dim se çfarë ka thënë dhe çka kanë potencuar, kanë thënë se do të dialogoj fare, se nuk do të shkojmë në Bruxelles pa kërkim falje, se nuk do të filloj dialogun pa gjetur dhe të pagjeturin në fundit të Kosovës dhe në fakt për një prioritetet që ka qenë i 90-10 ka kalu në prioritet, por shpresëm të mos ketë koncensione dhe të mos veproj asgjë që është në kundërshtim me ligjet dhe kushtetutën e Kosovës.